Një nga gabimet që ne bëjmë kur gjykojmë fushatat është që ne mendojmë që fushatat janë aktivitete intelektuale apo janë aktivitete për të bërë drejtësi. Në fakt fushatat kanë vetëm një qëllim, për të fituar sa më shumë vota se kundërshtari. Dhe fushatat i përshtaten votuesit, aty votuesi që ti mendon që mund ta bësh për vete. Votuesit ndahen në tre grupe, votuesit e tu, të cilët janë sigurt, votuesit e kundërshtarit që nuk ke çfarë të bësh, dhe është pjesa tjetër e masive votuesve gri, të cilët duan bërë për vete, pasi vota atyre të mban në pushtet ose të sjellë në pushtet. Dhe po çikosh, fushata që bën zoti Rama mund të jetë fushat fashije, mund të ofendoj shijet estetike, mund të ofendoj shijet intelektuale, mund të fitoj qytetarinë e shumë njerëzve, por nga pikpamja elektorale është një fushat krejtësisht efikase dhe fushata duhur, sepse ai po drejtohet atij elektorati që shikon dhe Big Brotherin që ne kemi folur, atij elektorati që lexon gazetat, med shikon media, shikon këto shfaqje që bën atë jetë që bën. Dhe me këtë lloj elektorati ai po flet me gjuhën e duhur, duke munduar ta prekë emocionalisht, duke munduar ta joshi, duke u dukur si njëri modern, si njëri normal. E para. E dyta, duke bërë këtë lloj fushate, ai po largon seriozitetin nga fushata, pra po largon çdo lloj aktiviteti që do ta mbante ata përgjegjës seriozisht për gjërat që ka bërë dhe që nuk ka bërë. Do largonte çdo lloj mundësie që njerëzit shikonin që po, ka dhe politikan qytetar, ka dhe politikan serioz, ka dhe politikan të zot që nuk bie në këtë lloj bataku dhe një pjesë mund t'i preferoni këtë lloj politikanë. Dhe treta është që ai do që fushata të mos jetë referendum për kandidatët e vet, sepse ata kanë qenë pushtet deri më sot dhe kur vjen nga jashtë do t'i marrësh pushtetin dikujt, duhet ta kthesh fushatën në referendum. Ai nuk do që fushata të bëhet referendum për Veliaj, në referendum për Sakon apo për Dakon në Durrës, referendum për të tjerët. Ai do që fushata të jetë një zgjedhje midis atij dhe nga njëra anë dhe Ilir Metës dhe Sali Berishës nga ana tjetër, duke gjykuar që për shumë qytetar zgjedhja midis Sali Berishës dhe Ilir Metës dhe Edi Ramës do të favorizojë atë, duke nisur nga fakti që ai është politikan më popullor se të dy ata, dhe për një pjesë elektoratit, të pak elektoratin e ri, që është një segment që lakmohet, ai mund të duket më i përshtatshëm, më modern dhe më i pranueshëm. Kështu që të tre këto element i gjen në fushatën e tij, e cila nga pikpamja e organizimit është perfekte, pasaj nga pikpamja e zbatimit, thash, ai është i lodhur, i mungon dhe shihet tashmë, i mungon dhe imagjinata për të krijuar gjëra të reja, por si fushatë është thellësisht efikase, gjë që s'mund ta them për fushatën e opozitës. Nuk është kjo fushata që do populli shqiptar, tjetër se kjo mund tërheq një lloj vëmendje. Mund tërheq vëmendje, po nuk e do populli shqiptar që të ndjehet i tallur. Nuk e do populli shqiptar, thotë se amin. Po këtu nuk është çështja e do, nuk e do populli shqiptar. Çështja është që çdo fushat ka për qëllim që të ndikojë në mënyrë emocionale qytetarët. Dhe unë mendoj që fushata që propozon Zoti Rama i ndikon qytetarët, nuk ndikon në racionale. Racionale duhet. Madje po emocionale. Qytetarët në zgjedhje qytetarët është provuar kudo në botë. Qytetarët në zgjedhje nuk gjykojnë shumë racionalisht. Efekti emocional, mënyra si i bën të ndihen, është më i fuqishëm se sa elementi racional. Në përfushata, qytetarët nuk analizojnë dot programe, se nuk analizojnë dot zgjidhje teknike, nuk llogarisin dot shifra, nuk bëjnë dot llogari, nuk gjykojnë dot buxhete. Ata kuptojnë vizion, kuptojnë dhe gjëra që ndikojnë emocionalisht. Pra qytetarët duan të dinë cili është një vizion, cili është një temë, cili është një mesazh. Se do të votojë u ty. Por nuk hyn dot emocionalisht. Nuk hyn dot në llogari. Nuk hyn dot në llogari programe sa kushton kjo, sa kushton ajo, kjo do ulet, kjo do ngrihet. Po që puna për programe, zoti Basha në vitin 2017-2021 e bombardoi popullin shqiptar me gjitha programet e mundshme. Solli programe sa i mjaftonin gjithë botës për 10 vjet. Ul këtë, ngri atë, 100 milion këtu, 200 atje, hiq këtu. Por këto nuk kanë efekt. Përballë një fushatë po. Se edhe lart. Lulzim Basha nuk e humbi se nuk preku emocionet. Lulzim Basha humbi se ja vodhën zgjedhjet. Tani, në qoftë se... Një parti që merë 110.000 vota dhe nxjerr 4 deputet, dhe një parti që merë 30.000 vota dhe nxjerr 3 deputet, ato zgjedhje ishin paracaktuar. Me ndryshimin, orbe do t'i pranoja i se... Tjetër gjë morali bashkë. Që në Amerikë, dhe, në Amerikë mund të marrësh më pak vota se sa kundërshtari dhe bësh president i Amerikës. Rregullat e lojës, janë rregullat e lojës, ato nuk i gjykojmë, nuk kanë një sistem elektoral perfekt 100% demokratik. Ne ka disa rregulla loje, të cilat pranohen paraprakisht. Dhe me këto rregulla hyet nga, të cilat nuk ndryshojnë gjatë lojës. Pra po ti referohem dhe Venecias, edhe Odirit,
ndryshimi kodit zgjedhor në më pak se një vit nga zgjedhjet e përgjithshme ishte e papranueshme. Patjetër. Sikurse që e papranueshme, që opozita u largua dhe a dha mundësinë Ramës për ta ndryshuar kodin zgjedhor. Nuk po i vë. Ajo që bëri opozita nuk ka ndodhur ndonjëherë në botë. Nuk po shfaqsoj opozitën, po duhet të them që nuk humbën zgjedhjet opozita për çështje emocionesh, i humbi për çështje tjera, pastaj që e fa i vetë, që e fa i vetë, ajo që ndodhi në Elbasan, drejtori përgjithshëm i policisë, u gjetën materiale votimi, u gjetën dhe shumë e shumë raste të tjera, parat për tërmetin, si u ndan momentin e fundit, e plot raste të tjera që ne i dim, se u humbet kryetari PS-s Tiranës zgjedhjet dhe fiton djali i një personazhi që nuk e njihte në njëri Partin Socialist. Por nuk po hym kësaj gjëje. Unë po them tek çështja më ka parti që i fitojmë zgjedhjet me një premtim të vetëm, siç është Hollandi në Francë me taksimin progresiv supertaksë ndaj të pasurve. Patjetër. Ka animoziteti që kishte mbjell Sarkozia si flirtus me klasën, me elitën e pasur franceze, i dha pikët Hollandit që asnjëri se mendonte që i ditë më bëjë president. Dakor. Ne në Shqipëri po e kemi primitive dhe prandaj politika në Shqipëri ka qenë ndarë gjithmonë dashuri dhe urrejtje. O e duam Sali Berishën, o e urrejmë, o e donin Fatosnanën, o e urreni me këshu me radhë me Edi Ramën. Pse? Sepse këta kanë zgjedhur me qëllim që mos i flasin racionalitetit, po t'i flasin emocionalitetit. E shkuara zorra qore, e tjere tjere, mor vla, e shkuara kur, se para 10 vjetësh, ke qënë ti kryeministër. Para 15 vjetë, gjitha këto që thuaj kanë një logjikë. 15 vjetë Dursin, ku foli për zorën qore, drejton Edi Rama. Regjia më ndihmon dhe me... Dhe unë do kisha dashur... Fale pak minuta. Do kisha dashur që në këtë fushat... Për të folur pak minuta. Do të gjoja orë qarë kanë bërë për këtë qytet dhe që ajo kanë gjelë pa bërë. Por pse s'ka ujtë Tirana? Kulak, jesh një logjikë shumë e qartë. Mandi, më do kemi një problem tjetër, jo të lutem, jo. Jo, jo, do futim... Nuk do bëj një koment për këtë medi, po kasi më këtë qështje, se kjo është qështje rëndësishme. Vazhdo. Kjo është qështje rëndësishme për fushatën. Duhet të bëj një koment. Unë qështjen... Po mirë më po debatojnë. Unë qështjen... Dhe po bëj një fushat për fituar. Nuk duha ta... A është kjo një fushat morale, a është ndershme, kjo s'ka... Nuk duha të ndryshme... Ti po thua gjëra shumë vërteta. Duha të ndryshme mendimin e Ritanit. Po them gjërat e mia. Ideja si duhet jetë fushata në Shqipëri apo si duhet jetë fushata? Si duhet jetë, jemi shumë okay. Jo, si duhet, ideja është kjo, që njerëzit ne tani duhet të fushata, nëse kjo është thjesht. Kur vjen fushata elektorale, kur politikanët dalin para popullit për të kërkuar vota, është momenti i vetëm kur qytetari, ai që e votën, ka mundësinë të kërkojë llogari. Është asambleja pronarëve, vëlla, që kërkon llogari CEO që ka zgjedhur. Momenti, më fal, në atë moment që kanë të vetën në mundësi për të kërkuar llogari. Të dalësh kërcesh tallava. Po. Tregon që pse kjo nuk është tallava, që do të futun tani. Je një karagjoz që më ndihmon me Bacon, lutem pak minuta. Do të tallavan. Po pse tallavan e Partisë Demokratike e kanë parti? Do të masakrosh do debat publik. Tallavan e Partisë Demokratike. Jo, vetëm që të shpërtet. A është e mirë kjo?